Sa vjeç keni qen kur... 18 vite. 18 vjeç. Po. Kur edhe familia vendosi që ti të martoheshe. Po. Në çfarë zone të Shqipërisë u martove? Në Shllak. Në zonën e duket jetë në Shllak të Shkodrës. Po në veri të Shqipërisë? Po. Si vazhdoi jetesa juaj aty? Po, kanë të marrë gjithë, po, nuk përshkruhet as me fjallë, as me vepra, jo. Ka qenë përdorues i alkoolit? Po. Po ish bashkëshorti, sa vjeç ka qenë atë kohë kur... 36. 36? Po. Ju kujtohet kur i dhunoj për herë të parë? Për herë të parë, ju, për herë të fundit, po. E fundit ka kënë data 21 janor 2013, si jam hillë në 4 dytet fundit edhe nuk jam këthe më rapshtë ma. Ju shkuat në polici? Me marë urdhën e mërojtjes, urdhën mos i jashtë. Për të pa, po, një foto shumë e rëndë. Edhe më ka thonë Izmir Duro, ku shef policijet, a martohë në bashkë. Mos i po ndahesh angaj, a martohë në bashkë. Se kjo shumë e rëndë. Në në kontrolin e alkoolit, e thamë prapje e kam thanë, kam kërcënime, nuk kam për të trajmë kurën e jetës, po këtë ftyrën teme nuk e shes as për ish bashordin, as për policin, as për karkanë në botë. Çfarë ndodhi atë ditë? Sepse nga kjo, foto, nga kjo foto që po shikoj, jeni dhunuar në mënyrë barbare. Kam punu dhe në fabrika. Çdo fabrikë në botë në tre sahati mëllet. Në tretë mas ditës. E qartë. Me shku të shpia, a me bo me hangër, a me ndrejsh fmin, a me këtë shpin marë, jo me hi më dhunu. Pse ke pi të rati nuk ka faj familja. Pisa të dush. Gjithë sa të dush, banë me dorë më spret. Varove punën, u ktheve në shtëpi, kështë i t'i dhuna. Po pas kur fradhoj shko këtë më fëtyrë tokës. Me ki jetonit në atë ko? Vetëm... Me dy fëmin. Dhe me bashkëshorti? Pa. Mes kam hilë prej katë i dytë, kam dolë jashtë, kam thirë policinë, kanë ardhe e kanë marë. Mas pak kanë ardhe më kanë marë dhe mua. Aty kanë një janë shumë sene tjera, por do të vinë fili se do të dolin tana. Tash nuk kam për të pas frikë ma. Me qëfar ju ka dhënuar që ju ka gjakosur, ju ka... Me ka buldritash. Fëmijët kanë qenë prezent? Po. Edhe zgudushin me fol. Po fëmijët janë dhunuar? Po. Dhe policia e Shkodrës nuk ka marrë asnjë mas në atë kohë. Çfarë vendosi gjykata? Kush e fitoi kujdestarinë e dy djemve? Unë. E fituat ju. Po. Sa vjeç kanë qenë fëmijët në kohën? Kanë qenë 11 edhe 9. Fëmijët i morët ju, i rritët ju? Jo, më bën loja me marrë fëmijë. Pse, çfarë ndodhi? U bën një denoncim anonim. Për të marrë fëmijët? Me akuza shfrytëzim prostitucionit. Si nuk e disha që do thotë, kundër meje. Si nuk e disha që do thotë. Kur kam shku në mbran thonë, hajde mërë fëmijë, kam shku me marrë fëmijë, nuk kam shku me metë në biruca. Mas 6 muajsh e kam su akuzën që që ashtë. Mas 6 muajsh. Kur se kam pranua, se pranoj. Qëfar ndodhi konkretisht, që ta kuptojmë qartë historinë vera? Një person anonim... Ka telefonu policinë. Ka telefonuar policinë? Po. Si, unë dhe me, jim ka shfrytëzoj dikan. Po dikush i kushan. Që ju shfrytëzoni? Po, dikan. Dikush i kushan. Kur qëfar ndodhi, policia vjen dhe ju arreston? Më thirë në telefon, hajde me rifmin. Nuk më ka arrestu kush. Si, hajde me rifmin. Kam shku me morë fmin komisariat. Më kanë morë me telefon. Se, po, se fëmijët ishin polici? Fëmijën, kërë divarcova si dure nga dira gjëkoc, po? Si mura fëmijën me shkute motet e nën Terezës, po? Me kërsnimin e ish bashortit bashkë me të policis, i ka morë fëmijën në rrugë. Po. Sa këna dalë për direz gjëkoc. E qartë, i more fëmijë dhe i more nisi... I more jaj fëmijën. Unë nisa, unë alë makina e motra në Terezës në rrugë, i more policia fëmijën. E ja kolon bashkë, ish bashortit. Po si ka mundësi, gjukata kujdesarin u ala juve? Po, kur ka njëri likun, polici e merr lekun, këto nëllin. Vjen një ditë dhe ju arrestoheni, çfarë ndodhi? Ajo ka kënë befasi, nuk as kur e kujtoj, më si dhe toka rrotull. Kur jetë i punu të një plak 93 vjese, kalume në kshleroz. Që i shërbeje? I bosha, nesha me ta ditë natë për 150.000 lek. Ndikush më thirë në telefonë, më thotë, hajde me rifmin të policia, thotë si i kje fmin të, hajde shifi fmin. Shkoj aty, hish, rrin, u arnota, hish. Ata në më shku ke menet të me kje që mu.
Thasha, mos kanë bërë fëmija, mos kanë mytë vedin, a pritë të zotë rëzikun, e njën ka majnë mutë lidhën aty, si të më ka majnë mutë pengume, si mos të i baj vedit dam. Sepse shkoj në brugë, kur se kam menu? A kam thonë, asë se ka brugë grosh, kur në botë se kam pritë? Po, u paraqitet në polici, po? Prit, u arnota e hishë. Prit, marsha medal, jo, 8 ditë e 8 netë, po ditë sen. 8 ditë e 8 netë. Biruta Shkodrës. Kanë qënë Tiranë. Po, atër në kanë qënë Tiranë. Para burgim, po? Atër në kanë qënë Tiranë. Në Tiranë i ka thonë polici, ka thonë kujdesni, se ashtë viktime dikuja, mos t'i bojnë dam vedit. U ka thonë rujeve burgut. Ashtë viktime dikuja, por kujdesni si mos t'a vrasin vedin në burg. Qërë vendosi gjukata për ju? Arrest me burg. Arrest me burg, po ju morët një dënim? Dënim ja morë mas 6 mujsh. Po pra, me sa u dënuat? Kërku ke 15 vite e burg. Për ju? Po, për qa? Arsyja për qa? Nuk kam bra kanë. Dhe... Nuk kam bra kanë. As kam shfrytzu kanë, as nuk njof kar kanë. Një dënën, një telefonat. Ka shë një akuzë rëndë nda jush? Akuza është të të mershme. Se kam pranua, se pranoj me i ditë se më vrojnë. Sa me përdori, di kanë përdori vetë vetën teme. Kanë ashtu e se ëndë, më kanë thirë prapë, unë rohu si prokurër. Karojt, jetë të lypi 7 vjetë. As ata se pranova. E kanë ullë 4.8. Kanë bo 2 vite 4 muaj. Po, 4 vite 8 muaj u dënuat dhe... Kanë bo 2 e 4 muaj. 2 vite e 4 muaj? Po. Kësu në Tiranë? Po, 325. Alide. Një kohë e vështirë që kalove. Në atë burgë e izoluar... Po, të na, ishtë gjdo gjë është bëhen vetë me më hu drejtën e fëmijëve. Gjdo gjë ka po të bëjnë vetë me fëmijëve. Kush dishoni ju se e ka bërë? E di kush e ka bërë. E di kush e ka bërë. Por do t'i vinë dita, unë s'kam për t'i bërë sen. Ka për t'i bërë shteti. Janë persona brënda familjes, apo jashtë familjes? Jashtë familjes. Po DNI kanë për ta shumë. Në ato 2 vite e 2 muaj që qëndrove izoluar, kreve dënimin, besoj që kontaktet me fëmijët nuk ju humbe. Tre me 1 muaj më ka pa humbë krejt kujtesa, e po të harru numën e fëmijëve. Dhe është e kuptueshme. Edhe... Momenti që e futu në burg... Po, nuk kam, e kisha harru edhe fëmijëve edhe të nëndës. Kur më ka kujtu vonë, i kam ra më ka përgjegjë Fredi, dhe më ka thonë, mom, që ke bon? Tha, atë kanë gjithë, tha, drogë. Se nuk e disha që do thotë. Atë kanë gjithë, tha, orëm, asë ata se si kisha në gjak hesh. Që ke bon? Tha, me mom, tha, di gjithë, tha, kushtë ka që uatë? Tha, shë mom, përse di. Pytje e parë që të bërë ideali, që fa ke bërë? Që ke bon? Tha, me mom. So si ke raportet mardhënit me dy djemë t'janë rritur? Njën jashtë 22, tjetër jashtë 18, jam nëna me lumë të rëmbotë. Nuk i kam djemë, po i kam shokë. Jena shumë të lillën dhe do të rrim shumë të lillën tonë jetën. Ata një farë mënyre u rritën nga babaj, por nuk i mungoj dashuria e nënës. Jem se si ju keni patur kontaktet... Jem kenë mua për unë me ta se soj. Sa vite u bëj që ke dalë nga burgu? 4. 4 vite? Po. Këto 4 vite je vendosur këtu në Tiranë? Në Tiranë. Kam ikë nga shionë mbreshen. Se? Kam ikë prej shërë të në Shkodër e erdha në Tiranë. I ka me nej ma qitë, ma në me të mja pështova, por jo. Ta është 12 muaj e këtena, një herë ato e shpija, se ditën... Përse nimet vinë pikërisht për atë dënim që kreve, apo nuk kanë lidhje? Ja, ja. Një herë ato e shpija kanë kujtu se më gjenë mërën edhe mysin. A thuj, nani gjyës dhe sa hatit për aditës. Kush janë dhe persona që duan të të bëjnë keshë? Nuk e di. Një herë tjetë e prapë, se prapë ka dollë me mërë, po si arritë, se është manga edhe ika. Ditën e prendë të ka kënë ma i freste dhe i funit. Të i funit në telefon me nanën të me këmë hëngë grufë që në kresë. Por nana e në se ditë më tha qa po, të dështë me morë telefonin në dorë. Po nuk arritë e do të të daloje kush ishte këj person? Ja, ishte i maskum. Që të dhunoj në mes të rrugës? Ishte i maskum. Dhe në qëfa rrugët e Tiranës ka ndodhë kjo gjarje? Rrugë Kavajës? Po. Po marrëdhëniet me familjarët dhe kanë fjalën për nënën, si keni sot? Me nënën flasën telefon të shtëpia, nuk shkoj. Keni raportet të mira, i keni rregulluar, apo vazhdon të ketë... E kohat, apo tashmë, nuk ka qa bamose, nuk e lanë. Qa ka vujta jo nëna jemi, e që ishtë që jem divorcu në këtina, ve zotë edhim. Nga djali, nga vajzat,
kam thonë shko mëte. Kam thonë dy motra, shko, ha dorak me ta, shqitja Helmin. Motra i ka thënë nënës? Për mu, shko shqitja Helmin, po nuk ha buk nga kur kush. I ketë jo thamë publikisht, të bajbe nuk ha buk nga kur nja. Ke frik? Normal që kam frik. Çfarë kërkon nga kjo studio dhe dua ta mbyll me mesazhin tuaj? Kam nevojë për gjithçka. Unë syti kam vetëm të populli shqiptar. Të populli shqiptar presë se ma japin dorën. Jam e skatëru aty ku jam. Nga thonë Milshu se i ka ra shen, i ka ra vija mu prishe dhe ku qëkoj? S'po di ku drejtu hëmanena. Nuk ka derë në shtetë në tonë se s'kam kërsitin të. Te me vogra derë të me maldhja. Nuk u kam lyplek, vetëm një co bani sociale, si të konë me ligjit, të konë gjdo kuj. Mu nuk pëm të konë. Mrojtën po duhe. Po kam prik me dalë jashtë.